Në përmjet Twitterit ashtu si paralajmëroj dhe një proces gjyqësor mbi publikimet të gazetës Bild, Kryeministri Rama bëri të ditur se ka hedhur hapin tjetër të betejës gjyqësore në shtetin Gjerman. Sa po i kam dhënë prokurën avokatit Gjerman Mathias Prinz për nisin e procesit gjyqësor mbi publikimet e Bild. Gjykatat Gjermane leta vendosin kush ka të drejt e kush ka faj në këtë mes. E bëj sepse shqiptarët meritojnë ta dinë të vërtetën nga drejtësia e ati vëndi pa hije. Nuk ka munguar as reagimi gazetarit Peter Tjede, i cili e pyet Kryeministrin Rama se për çfarë akuzon. Dhe për çfarë më akuzoni? Për publikimin e kasetave të vërteta? Ajo që bie në sy është emri avokatit që kreu i qeverisë ka zgjedhur ta përfaqësoj. Mathias Prinz ka lindur në vitin 1956 dhe është një avokat tepër i njohur në Gjermani dhe jo vetëm. Ai mbulon kryesisht procese gjyqësore në fushën e reputacionit dhe mbrojtjes së privatësisë, shpifjes, mediave, argëtimit dhe ligjit të sporteve. Prinz ka përfaqësuar korporata të mëdha duke përfshirë Audin, Volkswagen, por edhe gigantin e telefonisë të Mobile. Por në listën e klientëve të avokatit 63 vjeçar, nuk mungojnë as emrat VIP dhe as familjen mbretërore në Europë dhe Azi, si familja mbretërore e Suedisë, princesha Caroline nga Hanoveri, sultani i Brenejt, princi Albert i Monakos, apo edhe futbollisti i njohur anglez David Beckham.